Politikanët, kur vizitojnë Gjinarin, nuk harojnë të publikojnë foto me gjepsa nga kryfshat turistik i qarkut Elbasanit. I fundit që ka publikuar një të tillë në Instagram është kreu i bashkisë Elbasanit. Reklamojnë pejsazhin, por rrugën vetëm 1.5 km të gjatë në qendër të fshatit që është totalisht e shkatruar, duket se nuk e shohin. Investimet në këtë zonë, për sa i përket infrastrukturës rrugore, kanë thuajse 20 vite që në këtë zonë janë harruar. Çka ja humbet bukurinë që do ofron kjo pikë turistike? Banorët kritikojnë neglizhencën e pushtetarëve. Qoftë opozitar, qoftë pushtetar, flasin realitetin. Gjeni është kjo e shef. Po kjo nuk është thjesht e kësaj, është e asaj, deri ka jo që u shem. Më përpara, Elbasani duhet të shofi. Ka ligjën, ka gjenë, ka dhe bishekun. Këto tre pika duheshin lanë të veçanta dhe të ndimoshin në mënyrë të veçantë që të zhvilloheshin dhe të frekuentoheshin. Një tjetër banor ka një shpjegim më të drejt për drejt, se përse rruga në qendër të Gjinarit është harruar. Këta që ujnë pikë turistike, po nuk e njofen, se nuk vinë do. Shkojnë ka gjiri lalë, shkojnë atje ku, bajnë pau. Gjinari 4 vite më parë është përzjedhur nga qeveria ndër 100 fshatrat turistik, por investimet duket se nuk ka nisur. Ky fshat është konsideruar si mushkria e Elbasanit dhe ndodhet rreth 24 km larg qendrës të qytetit. Spikat për liçenet e vegjël dhe kishat të ndërtuara në mesjetë.